pa tjetër, do më dhëmë, plus që edhe kalamajt dhe unë bashkë, dhe të mështë janë kajtë sa përpushime kam. Them se jo, për pa mundësi financiare, i kam në vizu, po me dip, jo se kam përpushime gjatë, pa gjatë, se të gjithë unë është veqin për si e ime. Mundësin e kam, por nuk më përqenë të vete në mosha eshe tim që s'më përqenë të shkojnë në temë. Mundësi ekonomike mund të kemi për një atë 2-3 ditë për të përpushime këtu apër të e në të vërës. Asaj, në jukë ja. Absolutisht. Në jukë mund të kemë nga tërtori. Në ullën që mime të e. Për përpushin se do marrë dhe i lachet. Perfekt. Imi lachet. Jo, ande jo, unë kam bajtur një dyherë në Durrës, në si të ka vëllëshë, të kjo skolemi, ati e kam bajtur në një shpi me të ratë, njerë vetë, njerë një oqë i shpëzime të bosa. Ky vënd ka kaq shumë lek që jëtë bëjë ky popull pushime, po të shkojë nuk e di në vëndin më të mirë, po e kanë vjetë ta horra, ta e depsoza, nga fillim e dhe në fund që 30 vjetë, dhe e kanë qu popullin këtë një vetë,